Zira të krisin, zire! Që të të thonë Dea, Dea dënohesh, Dea. Kujdes mikrofonat. Do rëshqatë. Të e mush mi, po e mush pishin. Lolli. Jo, ne kishte na bashk. Erdi, qo! Në trapa ndo të përshë! A, në mua! Qa e bërtitur e kjo? Lëria, shumë, po pra, po rëshjasim shumë. Do përfundojmë duke... Ajde pse? Ah!
Mikrofoni. Prej. Ishe mikrofoni.